të ketë ndonjë aleancë kështu a priori që mund të rezultoj e përbashkuar vis-a-vis zotit Kurti. E qartë, mirë, avokat, për të kaluar tek pjesa tjetër, ndjekemi një ser deri theme. Masat ndëshkuese të Bashkimit Evropian kundër Kosovës janë bërë sinonimi një dënimi të zgjatur sipas disave pa arsye, ndryshe nga koha kur je vendosur, komuniteti serb ka marrë pjesë në zgjedhjet e sivjetme parlamentare dhe lokale në Kosovë, duke ndryshuar ndjeshëm kushtet që dikur i kanë justifikuar. Besojmë që tani nuk ka asnjë kush që arsyeton masat kundër Kosovës me mbajtjen e zgjedhjeve. Serbët kanë përfaqësues të tyre politik në nivel lokal dhe qendror. Kjo në një farë forme shënon rikthimin e jetës politike normale të komunitetit serb në Kosovë. Ky grup është një nga 12 organizatat e shoqërisë civile që kërkuan javën e kaluar BE-s heqjen e masave ndaj Kosovës, duke argumentuar se rrethanat fillestare nuk vlen më shumë se masat të cilat po dëmtojnë procesin e integrimit evropian, ku bëhet fjalë për grupin për studime juridike dhe politike. Por më tej Radio Europa e Lirë pyet në BE nëse është duke u diskutuar heqja e tyre, por nuk mori përgjigje. Mediat cituan vetëm konfirmimin e një zëdhënëse së BE-s ku ka pranuar letrën nga shoqëria civile në Kosovë. Këto masa që përfshin ngrirjen e një pjese të fondeve të BE-s dhe pezullimin e takimeve të nivelit të lartë me zyrtar kosovar u vendosën në mesin e vitit 2023 pas përshkallëzimit të tensioneve në veriun e vendit të banuar me shumicë serbe për disa veprime të qeverisë, të cilat BE-ja i përshkroi si të pakoordinuara dhe në dëm të komunitetit serb. Mirë, avokata, ka ndonjë arsye reale tashmë për t'i mbajtur ende këto masa apo Bashkimi Evropian nga ana tjetër po mban në fushi një dënim që s'ka më asnjë bazë ligjore, sepse kur vendosën këto sanksione në vitin 2023 arsyeja ishte e qartë. Pra, tensionet në veri dhe veprimet të pakoordinuara të qeverisë të Albin Kurtit. Sot situata disi ka ndryshuar sepse serbët kanë marrë pjesë në zgjedhje, kanë përfaqësues në institucione, por edhe veriu është më i qetë se më parë. Natyrisht masat e kemi thënë që në krye të se kanë qenë dhe vazhdojnë me qenë të padrejta në raport me Kosovën. Mirë po, sigurisht që edhe një qasje jo mjaftueshëm korrekte mbi gjitha mungesa e koordinimit dhe njoftimit paraprak me aleatët, me partnerët tanë ka rezultuar me vendosjen e këtyre masave. Dhe kjo besoj që duhet me qenë një sinjal jashtëzakonisht i rëndësishëm për qeverinë e ardhshme kurdo dhe me kushdo që e bën atë, që me thekë veçantë qasjen me partnerët ndërkombëtar duhet me pas parasysh, sepse në instancën e fundit jemi në një pozicion në të cilin natyrisht që edhe fushën e sigurisë me thekë veçantë e kemi jashtëzakonisht të ndërlidhur dhe të ndërvarur me partnerët, me thekë veçantë fushën e sigurisë në pjesën veriore. Prandaj duke qenë se rrethanat në terren kanë ndryshuar esencialisht, natyrisht vazhdimi i qëndrimit të masave është jashtëzakonisht i dëmshëm, përveç se natyrisht i paqëndrueshëm. Mirë po, në zonë të fundit këto janë edhe çështje të byrokracisë së tepruam, do thosha në kuadër të mekanizmave të brenda Bashkimit Evropian, ku vendosja e masave, vendosja e sanksioneve mund të rezultojë më lehtë, ndërsa heqja e tyre natyrisht që ndonjëherë është më tepër sfiduese dhe mund të marrë kohë. Mirë po, unë besoj dhe shpresoj që me një qasje shumë më proaktive në këtë raport të një qeverie të re kurdo që do të bëhet, unë jam optimist që ato do të heqen për faktin se siç e tham, vazhdimi i qëndrimit të tyre nuk është i qëndrueshëm, nuk është i bazuar për faktin se rrethanat në terren kanë ndryshuar. Tashmë kemi pjesëmarrje aktive të subjekteve politike dhe të qytetarëve serb në zgjedhjet komunale. Besoj kështu do të jetë edhe në zgjedhjet e ardhshme kurdo që mbahen. Mirë po, natyrisht që duhet të jemi pak a shumë të vëmendshëm dhe të kujdesshëm edhe në nivelin qendror, në mënyrë që të mos vim në situata që të ketë ndonjë rrethan çfarë të qoftë ajo për me justifikuar vazhdimin e qëndrimit të këtyre masave nga ana e Bashkimit Evropian. Avokat, a tregojnë këto masa të cilat janë ende në fushi, pra se Bashkimi Evropian po e trajton Kosovën me standarde të dyfishta, kur pra një vend kandidat që ka respektuar procesin demokratik ndëshkohet dhe nga ana tjetër vendet që shkelin hapur të drejtat e njerëzit marrin edhe fonde pa pengesë në fundit, ku bëhet fjalë këtu për Serbinë. Natyrisht kjo çështje, siç e tham, është absolutisht e pa pranueshme dhe jo në rregull nga ana e Bashkimit Evropian.
i cili, si që kemi thënë në base në diskutime edhe me juve, por dhe jo vetëm, në jo pak raste ka lujtat që njihet Shkopi dhe Karrota, dhe në këtë drejtim një përkthenie në bindjen time ndonjëherë edhe jo reale dhe jo e qëndrueshme në raport me Serbinë dhe Beogradin zyrtar, ka qëndruar dhe vazhdon me shoqëruar qasjen e Bashkimit Evropian, pikërisht për faktin që këtë të fundit Serbinë mos me kushtimisht me thonë me jo sa më tepër në raport me Brukselin në mënyrë që me shmon nga ndikimi ros, mirë po kjo besoj që neve nuk mund të jemi mjaftueshëm të vëmendshëm dhe të me ndiku në këtë proces, mirë po ajo që në fakt duhet të bëjë një politike përgjithshme dhe largpomëse në Prishtinë, është që qasjen në raport me veriun me theks veçantë ta ketë në koordinim me faktorin ndërkombëtar me Washingtonin dhe me Brukselin, sepse në instancë të fundit, siç e tham, është e rëndësishme me pas një bashkëpunim më të mirë, e cili natyrisht në këto vitet e fundit nuk është që ka qenë në nivelin e duhur. I qartë, ndërkaq shpërndallimi i fondeve dhe i takimeve të nivelit të lartë pra prek jo vetëm administratën, por ekonomi, bizneset edhe studentët, a nuk po dëmtohen avokat qytetarët e zakonshëm të Kosovës, ndërsa Brukseli nga ana tjetër pretendon se po ndëshkon qeverinë? Natyrisht pasojat janë të mëdha, pasojat mbi të gjitha janë edhe në ekonomi, edhe në fushat e tjera, për faktin se, si që tham, janë dikun 80 milion euro që do të duhej alokuar në mënyrë të drejt për drejt një pjesë grande, një pjesë kredi të favorshme për institucionet tona, e që natyrisht kjo në instancë e fundit e godet komplet Kosovën. Prandaj kjo para së gjitha është dhe në radhë të parë do të me qenë brengose për skene politike të vendit, në mënyrë që me reflektu një qasje ndryshe në raport me Bashkimin Evropian, mirë po natyrisht edhe Bashkimi Evropian, duke qenë se në vazhdimsi ka qenë kontribues i madh i rezultatet i arritjeve në Kosovë, prandaj vlerësoj që me një komunikim, me një koordinim më të mirë, do pasoja do të mund të evitohen në të ardhmen e afërt, po shpresoj. Ndërkaq nga ana tjetër disa thonë se Albin Kurti, avokat, po e përdor këtë dënim europian si kartë politike pra për të paraqitur udhëheqësi që nuk i nënshtrohet Brukselit. A është kjo një pjesë e strategjisë së Albin Kurtit për të forcuar nga njëra anë imazhin e të pavarurit, apo thjesht është një lojë e rrezikshme tashmë që ka prekur gjithë Kosovën? Shiko, liderët shtetëror, udhëheqësit e vendit, para së gjitha është dhe në radhë të parë, duhet të bëjnë atë që i duhet vendit, i duhet popullit, jo atë që ka në fakt i pëlqen popullit, sepse në instancë e fundit ata duhet me pas një politik, një qasje më vizionare, më largpomëse në raport me theks veçantë me partnerët siç është rasti me Kosovën. Prandaj një qasje e tillë është e gabuar se vërtet është e tillë, e ndonjëherë duke qenë se diskursi le hapësirë për me kuptuar që pikërisht kjo është qasje. Prandaj vlerësoj që sa më parë që të kuptohet një qasje e tillë është mirë që të shmangat, në mënyrë që liderët të vendit të bëjnë jo vetëm çka i pëlqen popullit, mirë po çka në fakt edhe i duhet popullit, e në këtë drejtim koordinimi me aleatët, me partnerët tanë strategjik, me ata që e kanë mbështetur Kosovën edhe në çlirim, edhe në pavarësim, edhe në shtetëndërtim, është esenciale dhe shumë e rëndësishme për të ecur tutje përpara si shtet dhe shoqëri. Në fakt, avokat, në çdo takim mesazhi i Bashkimit Evropian ka qenë i qartë, pra zbusni tensionet, zbusni tonet, ulni tensionet dhe bashkëpunoni me Serbinë. A mos ndoshta këto masa janë një mesazh i qartë për Kosovën se duhet t'i nënshtrohet tashmë dialogut? Vendi ynë duhet me pas parasysh faktin që ka marrë detyrime ndërkombëtare, ka marrë zotime ndërkombëtare, të cilat natyrisht herët ose vonë duhet me i jetësu. E në këtë drejtim, dialogu, fqinësia mirë është parakusht për të ecur tutje në raport me hapat drejt integrimit në strukturat euroatlantike, të cilat natyrisht që është dhe duhet me qenë synim i yni si shtet. Prandaj vlerësoj që një qasje e tillë e Bashkimit Evropian nuk është vetëm me Kosovën, mirë po identifikimi
planifikimi, përkatësisht shmangja e tensioneve është njëri prej elementeve kyçe për të ecur tutje, qoftë për Prishtinën, qoftë për Beogradin, dhe sa më parë që të kuptohet me thekë veçanë nga fqimi ynë verior një qasje e tillë, vlerësoj që do të jetë në të mirën e të dyja vendeve, por edhe të rajonit, sepse një qasje e tillë duhet me ndodhë herët ose vonë. E qartë. Mirë, avokat, pyetja e fundit për ta mbyllur, ndërkaq ashtu si dëgjojmë dhe në një ser, shoqëria civile i ka dërguar letrën e saj pra Bashkimit Evropian, por nga ana tjetër kemi një përgjigje e cila mungon, ndërkohë Kosova mbetet në përjetesë sigurisht pra me fondet e ngrirura dhe takimet e pezulluara. A do ta lejojë Bashkimi Evropian pra që kjo ngrirje të zgjasë përfundimisht, apo po pret nga ana tjetër ndonjë sinjal politik për të hequr këto masa? Me sa kemi pa para ca kohësh, njëra prej kërkesave mbase edhe e vetme ka qenë që të themelohen sa më parë institucionet në mënyrë që të zhbllokohen këto fonde. Prandaj unë besoj që një qasje e tillë do të vazhdoj dhe pres që fillimisht themelohen institucionet, qoftë para zgjedhjeve, po rezulton që të jetë vështirë e arritshme, mirë po besoj që në pjesën e parë të vitit të ardhshëm do të mund të kemi zhbllokim nën supozimin që të kemi reflektim nga skena politike vendore në drejtim të themelimit të institucioneve të reja sa më parë që të jetë në mundur.